festat e fundvitit bëhen më të bukura kur dhurojmë e marim dhurata. Një liber mund të jetë dhurata perfekte për këdo, sepse lë një mesaj të përjetëshëm. Teknologjia sa shkon e bëhet gjithnjë e më e avancuar, duke na bërë ne që të kemi qasje në të gjitha shkrimet më të reja të të gjithë shkrimtarëve vendore botror, e duke na shkëputur nga nevoja për t'i dhuruar dikujt një liber. Por, prapse prap, libri në formatin klasik në shumë raste është dhurat e pazavancueshme. Kur vendosim që ta gëzojmë dikën me një dhurat të veçantë, sigurisht duhet të hulumtojmë se çfarë i pëlqen, e në rastin e librit, tematikat dhe shkrimtarët e preferuar. Edhe në këtë fundvet, librarit e kryeqytetit ton kanë zgjedhur të na propozojnë titull interesant e me karakter festiv. Faktë është koha dhuratave dhe mirë që përveç dhuratave tjera që mujna mi marë për fundvet, mujme dhe një liber që shumë tash kam fillu me mendu që nështë adhurata me aminime është libre, së është diçka që kam e qëndru gjithmonë, nuk ka pse prishët, kemi pas gjithmonë në raftin të anë dhe kemi ledzu, nuk i del moda asë njëherë pikresht. Kompanit, shëqnit e kam bo, më fund kështu si Secret Santa, një anë i tjetëri me ble dhurat edhe shumica po zgjedhin librin me ble dhurat, ose po shkojnë me një template, ose po shkon me diçka të bukur, ose me diçka që e lidh personalitetin e personit që ju ka ra dhuratën me abo. Mirë po jemi mundu tri libra që mui mi përfshi tri shijet të ndryshme, po ashtu edhe tri libra të tjerë për fëmi, sepse dim që fëmijet janë ata që mas shumë të ikzohen dhuratave. Premtimi i Krishtlindjes, në këtë libër bëhet fjalë për Elisa Dytan, e cila nuk i pëlqen shumë festat e fundvitit, mirë po është interesant sepse gjithë e dim që ndoshta fundviti është njëna prej festave më të këndshme të gjithë vitit. Mirë po Elisa është ndryshe. Pas një martese dështume që e ka, mundohet me gjithë vetën anë pse ka shumë probleme emocionale e të tjera të tjera, mirë po disi ja del edhe rikuperon temi vetën dhe kretë rastësisht në fund të nëntorit e takon një të panjohur që në fakt si pasoj diku e ka pa mirë po nuk e ka shumë idin se ku e ka taku dhe që kjoj panjohur i kërkan që deri në fund vet të shtiren si qeftë. Kështë historija të tyre? Po, janë bashkë apo jo? E, këto e zbulojnë lecuste. Libri 2 që i kemi zgjedh është Rruga Chanel nr. 5, e cila nuk është me tematik të festave të fundvitit diçka, mirë po që është mjaft e mirë mu lexu, e lehtë për mu lexu, edhe po besoj që nuk është ndonjë tematik shumë e rëndë, mund është më kënaqë me lexu. Në këtë libër bëhet fjalë për Rebekën, e cila i ngjon mjaft shumë ikonës Coco Chanel, edhe kur dëshiron të shkojë në vizitë në Milano për të takuar të dashurën e saj, i dashur i saj prapë ndahet, se po lidhet pak me edhe me premtimin e Krishtlindjeve. Mirë po gjithmonë kur t'janë ato, ndoshta ditët jo shumë të mira të jetës tonë, gjithmonë del diçka edhe më e mirë, e që njëjtë është edhe për Rebekën, ku shumë persona e mendojnë si kur është vetë Coco Chanel, edhe kjo e ka atë bindjen, e ka edhe vetë i dollë, edhe thotë qka kish bo Coco Chanel në rast se kish pësu një ndarjet e tjilë, edhe mundohet që ta jetoj jetën si e ka jetu Coco Chanel. Libri 3, e që është shumë i bukur edhe për mu po, edhe që gjitha ta cilë t'i dojmë poemat, kjo është A Poem for Every Day of the Year, e që mund gjdo natë, para se me bo gjom, me ledzu një poem, edhe kështu me përfundu natën edhe veç me flajt. Kështu që gjitha ta cilë nuk e din ende, se qka kanë me bo dhurat për Krishtlindje ose vitin e ri, këto janë tri sugjerime tona për tritë. Festat përjetohen magjishëm edhe nga të vegjlit, të cilët janë gjithmonë të hapër për dhuratat që ne vendosim t'ju bëjmë. Mira the, fëmijët janë ata që ju gëzojnë mas shumë të dhuratave, e së dhe mas dhuratave më fund vetë,
ku fatmirësisht libri po vazhdon të qëndrojë për shumë prind, si dhurata më e mirë për fund vit. Po filloj me Planeti 15 të Krishtlindjes. Është edhe me ilustrime, edhe që kjo fëmijëve patjetër që u bën shumë shumë përshtypje. Ky libër është nga Gjani Rodari, libri ndohet në dy pjesë, ku është me tregime, me poezi, po ashtu ka edhe gjëgjëza. E që gjëgjëzat janë shumë të mira, sepse nxisin mendimin kritik të fëmijëve, dhe kjo është mjaftë e mirë. Libri tjetër kemi mendu për moshat pak më të vogla, është libri 3+, moj me thonë, është libri Miqë të Vërtet, ku edhe kjo është një libër me shumë ilustrime dhe është pikërisht gjatë kohën e borës, dimnit, ku fëmija e dim sa shumë e dojnë edhe e gëzohan borës. Ku bëhet fjallë për një re që cili dëshiron me dojnë nga shtëpia e ti, mirë po e ka pak të pamundur, përshkak që bora e ka mbulu gjithë shtëpin, mirë po e ka ati din që mundet me dojnë për dritares. Kur dojnë për dritares, fundoset në borë, po e ka një ide shumë mirë që e merë kapelin e ti të kuqe dhe valbit si flamor, edhe kërkon ndim, mirë po në spesbulaj, sepse është një arsye pse quhet Miqë të Vërtet, i afrohen disa mesë dhe si a dalin ata, mbetet që prind marrë me marrë dhe me lexu bashkë me të vegjëlit e tyre. Edhe një e pridhuratave më të mira, edhe po besoj Home Alone e kam pa shumica filmin, është shumë mirë që është edhe libër tash, i vetëm në shtëpi, edhe ndoshta edhe në përshkolla ka mësuese që ju japin me lexim e sugjerojnë, sepse është libër i kançëm, libër i lezetshëm, është me ilustrime shumë të bukura, ku edhe kjo mundet me u kuptu veç për figurave dhe gjitha ta cilët e kam pa filmin, veç mundet me pëlqyë ande ma shumë edhe me pa me njoftë kjo është këvini, nona këvinit ose diçka e tjilë, dhe fëmit janë shumë ata frumë kur e kam pa diçka në njërë vizuele dhe ta shë kanë si liber, është shumë e kënë që me halo. Nuk është domosdoshme që dhurata të jetë shtrend. Libri është dhurata e vetme që kur nuk i humbet blera, dhe është një dhuratë që do t'a bëjt çdo kënd të ndihet i vlerësuar.